Nisma për Kosovën hapi fushatën në Lipjan. Kandidati për kryetar të kësaj komune, Hesed Sahiti, tha se Nisma për Kosovën promovon barazi gjinore e fetare si bazë e shtetit social dhe shtetit të së drejtës. Ai përmendi shumë prioritetet të programit të tij. Lipjani është një vend shumë i përshtatshëm për zhvillim ekonomik e në veçanti për bujqësinë. Bujqësia, tutaria, turizmi do të zënë vendin kyç në programin tim zgjedhor. Populata në zonat rurale e kanë mundësinë që të vetë punësohen dhe të krijojnë të hyra për familjet e tyre sipas përmes investimeve në bujqësi. Arsimi është baza e zhvillimit të një shteti. Do ta depolitizojmë punësimin arsim. Do ta largojmë nepotizmin e klientelizmin në punësimin e kohëve në arsim. Do të punësojmë sipas kritereve profesionale në arsim. Kryetari i Këshillit Kombëtar i Nismës Jakup Krasniqi tha se tani është koha e kësaj partie, e cila sipas tij në këto zgjedhje ka ardhur për të qenë mbrojtje të të drejtave të njerëzit. Ka ardhur këto zgjedhje për të qenë mbrojtje e njerëzit dhe drejtave tona edhe të mendimit, edhe të shprehjes. Vjen si parti politike për të mbrojtur drejtësi për qytetarët të Kosovës, e në këtë rast për komunën e Lipjanit. Vjen si parti politike për të përhapur kudo në Kosovë, për shtëri për famë, mënyrë të veçantë në Lipjanit, për të përhapur frymën e solidaritetit mes njerëzve që aq shumë ka nevojë popull. Përfaqësues të Nismës për Kosovën u zotuan se besimin e qytetarëve do ta kthejnë me punë dhe vepra të mira.